Nderuar të shkus të emisionin gjurme, të ndodhemi në teqen e Harabati Baba, të ndodhë në qytetin e Tetovës, pikërisht në lagjen e quajtur Reçic. Bismillah, Rahman, Rahim. Me emër të Zotit, më shirusit, më shirëbërsit. Nderuar vëllezër mi, nderuar shkërgjësi ambasador, nderuar profesor, doktor, motra dhe vëllezër bektashi, kaballar dhe dervish. Jubileu lavdiplotit e qiesë Harabatit, këtu në Tetovë, për ditë e bekuar e 7 shkurtit, së bashku me lutjet tona për krijuesin, më jep rastin e lumë të falenderoj dhe të uroj në cilësinë e kryeqyeshit botëror Bektashian, si dhe këtë komitetit Bektashian nga Azia e Lartë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Allahu lartë që lartësoft të këtë besim të tinë veçantë dhe lartësoft të paqe e begati në ndjekës e krenarë të Haxhi Bektash Veliu. 480 vjetor e grimës së të qiesë Bektashiane, të kjo vënd ku jemi mbledhur sot, në rëfen dhe njëherë në nërës e bektashizmi në esetës e ti, ka zotruar teritore, shpirtërore dhe naturore, për mes filozofisë, së paqet dhe të lasdrimit, duke qëndruar dhe nësish për balë njareve shpërtyse, qo fshatë historike, etnike e profetare. Nuk është sigurisot, asko asë vëndi për të sjellë kontekst në njare balkanike të 5 shekullë parë, por mendoj se lënë të përmënd faktin që edhe para kësaj periude, troje tona e lirë shqiptare, ishë njërë me frimin e islamit, me qasë e me vëllushme të ti në lërë të kombit, gjuhës, familjes dhe vetë zhullin njërzorë. Tarikat e bektashive, me lëvive, jasevinjve, e mlevinjve, e tjerë, kishë së pak një shekull që po përhapshë të troje shqiptare, duke gjithë në ura shpirtërore komunikimi gjithmonë për mes një perceptimi më të qirët të komunikimi me kryusin, lakë praktikët të tota kishtare. Në mënyrë të qamë bektashizmi për mes pranis mistike të saj saltikut e kryurë legendare, duke manifestuar element të eksuar të lirisin një gjurale dhe përgjësis komtare brënda ti, mund të zërvënd në nëndjen e mirë të siptare, falursis dhe mendimit të mënqëm për dervishë kalenderë. Shetitës në shekull e 14-15. Predikimit tyre për pranimin dhe respektimin e fes apo besimit dhe fqinjë etnik, vizotërimit të ides për një vlazri, revelandet të shdokoshme, në të kora besimi unë i mrekullushëm, pa të vjetuar të kaj edhe më në Istanbulit, i cili për pregatitit në instruksionim më të batë historik, politik, religios të ti. Ne morë masa energjike për të rëndësua jo vetëm pranë qeverisë me Ljëdonse, po edhe pranë faktorë në komtarë, pozopime dhe bëndisë dhe qanë dhe tjesë Harabat Baba, nga i grupë ekstremisë vetarë, të cilë endë sot për në pekë jo vetëm historinë të atitën, po edhe pasurinë tonë të përdetuar katës finishtë në gjukatë e kosë. Me mëqërinë dhe vëdhejë kryshë të drotë, dhe dere shatë bali, ne kemë organizuar në të qepë lërishë të ndryshme fetare, duke vëkuar të atitën, islamin,
bienit e 12 imame, apo lëvizje kombëtare shqiptare me pjesëmarrjen e autoritetit të lartë fetare. Por krahas të kombëtarëve, ne jo të them se pa mëshirë morale, sociale dhe vëzot të mëhy banve dhe dashamirës e kësa të qe, pështirë se mund të vini dhe e këtu të kuralitet. Dhe në respekt është edhe puna e dërvish a 12 tipit, shildit të dheqes, i cili ka kryer vazhdimisht dhe vazhdon me punë ti për të mbajtur gjallë ditën e kësaj udhe. Një rast të kërkoj, edhe një herë qeverisë maqedonse, kretë bashkisë islamit të Maqedonisë, se faktor politik shqiptar brenda dhe jashtë Maqedonisë, bashkunoj me ne, brenda kontekst e juridik, fetar dhe moral, jo vetëm për të ruajtur këtë pasuri 500 vjeçare të islamit, por për të ruajtur e zhvilluar me fashizmin, i cili 700 vjet të ekzistencës të tij në Ballkan, ka qenë shembull të panon tolerancës dhe vlerësisë. Qofshin dritë dhe Zoti na bekon gjithë. Amin. Kemi përfaqësues të diplomacive të ndryshme, përfaqësues të komunës, përfaqësues të institucioneve shtetërore dhe kemi rastin që sot gjithashtu të shohim edhe një vizualitet i 500 vjeçarit që ka ndodhur nëpërmjet një punimi që e kemi punuar gjatë vitit. Më lejoni që në emër të kryegjyshatës botërore dhe gjyshatës së Maqedonisë, që falenderoj dhe një herit ftoj të merë fjalë rasti ambasadorin ton të nderuar të Romanisë, i cili sot nuk është me kolegët e vetë, të cilët realisht në Shkup kam punë shumë të bëjnë. Ju falemderit, ambasadori vërë, urdhoni një fjalë rasti. Mirëdita të gjithëve, por mua është një surprizë shumë e madhe që kam marrë ftesa nga kryetari bashkisë Bektashiani këtu në Maqedoni. Jam këtu me ju sepse kam respekt shumë e madh për popullin shqiptar, kam respekt shumë e madh për feja bektashiane dhe si kërkues në Akademia e Rumanisë jam shumë familiar me historia e popullit shqiptar, me historia e bektashianeve dhe me zakonet shqiptare. Atyre për mua është një gëzim dhe një ndër shumë e madh të marë pjesë në këtë fest. Pas pak do të ndjekim intervistën që dha për emisionin ton, dervishi i kësaj teqe. Na ndiqni. Dervish, mirë se djetëm këtu në teqen Harabati Baba, të ndodhur në qytetin e Lashtës, Tetovës, dhe faleminderit për mikpritjen që bëre për emisionin Gjurmët. Mirë se na erdhët, është kënaqësi neve që kemi mysafir nga Tirana, nga Shqipnia. Faleminderit. Dervish, pyetja e parë është logjike. Na flisni pak për historinë e kësaj teqe, të quajtur Harabati Baba, në qytetin e Lashtë të Tetovës. Kur daton ngritja e kësaj teqe bektashiane? Po, të them se nesër e kemi festën, më 7 shkurt 1538, Serse Mali Dede ose Server Ali Pasha, ku
kunati i Sultan Suleiman Ligvënsi, ajo është temelius i kësaj teqe. Mandi, ai ndronjet në kryegjyshatën botnore deri 1925 ka qenë në Turqi, ndronë 1569 ndronjet në Haçbektash dhe atë e ka varën. Kurse këtu i kena në Tyrbe kena varën për kujtimore si shenjtori maf, se ata babalara shenjtorët i kanë në shumë vende i kanë ata varët amanetën. Po tash pas këtij themelusi të kësaj teqe kush vjen në drejtimin e kësaj teqe? Masti është i dyti që përmendet me famë, prandaj në teqe e mban emrin Harabati Baba teqe, është Mehmet Babai, novkën e ka Harabati, që vjen nga një qytet, një provincë Malatja në Turqi, në Haçbektash vishet si baba me urdhin e kryegjyshit ta se kohë vin në tetovën e lashtë edhe këtu shërben veprimtarinë e ka. Dhe edhe ai ndron jet në 1799. Ai e ka në hymje, në ajën e majsht e ka varin, ajo është originalosh. Ndërsa të tjerë drejtues të kësaj teqe bektashiane ndër vite, ç'mbani mend, ç'mund të na thoni për emisionin ton? Mund të them për emisionin tuaj se mbaj unë njërin prej atyve, Baba Qazim Bakalli, në kur ka qenë Shqipnia e Madhe 41-45, kjo pjesa i ka takuar Shqipnisë, atëre kryegjyshi bot nërsali njezi dede, e dekreton Baba Qazim Bakallin, me 5 dervisha vin, prej Shqipnije vin në këtë teqe të Tobos, e merë dokumentacionën prej EFKAF-it, kjoet ajo njësie që ka bajt ata dokumentacionët tapijet të qitë, bojnë pranim dorzim, mande me dervishet vazhdojnë të veprimtarin, deri 45-ën. 41-45, mas 45-ën, Baba Qazim duke qënë shteta si Kosovës, Kosova ka qënë atë autonom, si nuk ka qënë si republikë, si tashme, ata i përgjështën për këtu, te që jetë pa devish, pa baba. Deri 94-ën, 94-ën, më 20 mars, me babatar Gashin nga Gostivari, që e ka emru që Baba Qazim Bakalli Gjakovës, si baba edhe për Gjakov, edhe këto për koshme, duke ditë se dhe vine koha, kjo dhe hapet me një kohë, më 20 mars 1994, Ministrisë të Kulturës, Ministri Gjuner Ismail, i bom një lutje për 3 ditë me festu Sultan Nevruzin. Ata i këngjim, edhe hipëm këto me besimtarët, me babalarët. 3 ditë, e bom festën, mas 3 ditë, ata na fanë neve dilni ju, shkoni na për shtëpije, ne vendosëm që të jim në grevurje, që është teqe e jonë, është bektashia, ne 50 vite që na pritë në për shtëpije. Dhe atëre ishte monument kulture. Monument kulture, pia gjysma ishte si restorane punon të përasi, kurse gjysma ishte me përasi verpintari kulturore, si muze. Eve ne hipëm në pjesën të muzeit, 8 metre katërore, 20 mars, 21, e feston 3 dit, mas 3 dit, me gref urrije, për pjekje, qeveria hala ishte komuniste atëre, 94, 91, pavarësin e bon, mandej 2000, me ndjerin Baba Tahir Emini, e registrum komuniteti Bektashian në Republikën Makedoni, me leje, me veprimtari. Edhe i vam i dorëzum dokumentet për me kfej pronën e teqe, se trene teqeja ka shumë pronka, pa tunshme, në tunshme, të e prit, do dhja i lufta e fashme këto mes Makedonëve shqiptare për drejtat, për nuk e di qëfar, atëre ne pesuam më 15 gush 2010 komuniteti mysliman ose bashkia islame, myftinia e Tetovës, më 15 gush, mas dreke, një grup prej 50 vetë na hipën edhe na okupon faltoren ton, që është në majsh, që quhet Mejdan. Eren Ler Mejdani, faltore bektashian, ku i bon ata ritualet, vetëm pjestarët bektashi, neve me Baba Tahirin, Baba Tahir tuk e qonë një mërshit, një baba ingritur, i logik shumë, fa ne push nuk në të grim, se ta jonë vlaznit ton, eve shqipta, eve në fe, dhe presim koha dhe ta zbuse, një dit, dhe vine, eve ne, prej asaj dite, që u vot 16, e presim, jemi në gjyk, në Strasburg, në Bruxelles, jemi në Evropë, e presim që me një konsensus, kjo të kthehet prona bektashive, se ne jena të kje e të tëvës është gjyshat ndër krye gjyshatën botnore që është selia në Tiranë. Po, sot... Dervisht, atere, na shpjegoni diçka në pyetjen tjetër të radhës, desha të di, cilat janë objektet që përfaqësojnë këtë teqe?
pra këtu të ndodhur në Tetov. Na shpjegoni pak qysh nga teqja, tyrbja dhe objektet të tjera. Tash të tregoj që teqja është një kompleks, është i madh në Ballkan Bileskasi që teqe me pronz me si me godina të shumta, afër 26.000 metra katrore ka, me katër porta, Linde, Perëndi, Veri e Veju, që njëna del në mar, njëna tjetër në bashkë, tjetër del në qytet, në kështë me këtu, se ata katër porta në tarikatin Bektashia. Pra, organizim urbani për sosur. Urban për sosur, është një, pra, se pash, një monument, një asim, monument kulturore, fetare, e shkencore, i ka këta godinat, si pash tu, afer, është faltoria Mejdan. Afer Mejdan ndodhet edhe godina e tyrbeve. Tyrbet, ata varezat të shentorve, të babalarve që kanë shërbë këtu, që ne si Bektashi në mramja ative i kalim qiri për shpirtet atime, edhe lutën e Zotit, ta më shiroje, edhe këtime i kalim qiri. Afër, tyrbeve është godina që quhet shtëpia dimrore, ku kam banohu dervishet me babalash, shtëpia dimnit, i ka murat, i ka, ka 70 cm prej gurion, ma të asijen se dimnit bëhen këtu, dimnit të forta bëhen. Për jashtë në skaj, në gjajtës është godina e gjeltores, Ashevi në gjuhën turke, ma para që të kje ka, në këtë të kje ka egzistu 20 dervish kanë shërbu, si një shkovë, si mësimore, për mjerish, ajo në kone komunitit o përdor si restoran. Ma të kje është në mes o Shadërvani, në Shadërvan, babalarët, dervishit, kur kanë arfë njerëzit të ngritur, alimët, të ditur, ati kanë dalë, kanë pi kate, kanë pi qaj, kanë bo biseda. Në skaj është Hambarevi, ose shtëpia verore, ku ka jetu babaj, e ka odhën e babaj, ne fëshim dhoma e babas qazimit, edhe një dhomë kjetër më të vogël, dhoma e dervishit, i presin misafiret, pa dalin feje, rrën, race, ngjyre, ata e në vlazit tona, ne Bektashia e trajton, jemi vlazër ve motër me gjithë njerëzimin, pa dalin feje, ngjyre, race, ne jena vlazër bitja Ademit e Havas. Zoti është një, feja është një. Ta shtë përmendim se kryetari i parë, i tetohet ka këtë doktor Gjafer Sulejmani, Bektashian nga përmeti. Bile ati kur o hapte që e katër të njëshin, salin një azidedeja prej Tirane, i ka shkruj letër, doktor, erë koha, që te që e mas 1918, luftës parë balkanike e botnore, 8 metët, pi 8 metët, tu s'ka pas baba, deri 41, pra ndi të lutem, gjindu që baba Qazim Bakalli me dervishit të strehohet në teqen Harabati. Dervish, pyetja radhës është, na tregoni pak edhe për historinë tuaj personale. Si erdhët ju deri në këtë post që mbani dervish i kësaj teqe të Tetovës? Po, tashtë që ne mendojmë rastisht, pa rastisht nuk doven asgjë, është dëshira e Zotit, edhe është kënaqësi për mu që kam shërbu këtu edhe shërboj. Kam linë më 25 maj, 1955, me një fshat zdunje në refinar Gostivarit. Shkollimin deri në gjimnazin këmë barëm në Gostivar, ma se në ushkryta në shkup në fakultet ekonomi, për mjerish e lam, e fillum në për gurbete në Sërbi, në ishtë Jugoslavi që në punu, me 1 janar 1987, prej babatajar Gashi, jom dërzo, jom bo myhypë. Mëndi në këtë teqe, si hitëm me 20 mars 94-ën, më 8 gusht 94-ën, po njëti baba, më veshë mu si dervish. Dervish, a keni ju një origjinë më të hershme si Bektashin familjen tuaj? Qemi, pra, baba e gjyshi? Baba e gjyshi, stër gjyshi, të gjithë kanë qonë Bektashi. Ju jeni brezi i 4? I pe 4, 4, 5, ate 4 e 5, ate jom brez Bektashiane. Cilat janë disa nga aktivitetet fetare që kryeni në këtë teqe të Tetovës juve? Po, aktivitetet kena bajramët, ceremonit martesave, këta kalimit gajeta mu i banë kur i bojnë, i bojmë tohu për vjetorët, në vinë baba mondi, se prej 2006 në qëndrojit baba Tajir Emini, dhe Dereshat Bardhi, Indri Shpirti, e në dërgoj baba Edmondin këtu, dhe unë e u dorëzova ati, me atë kena vepru diri 2019, kur ndrojet dhe Dereshati, si e dini baba mondi, u zgjofë si kryegysh, prej asaj kohë, unë jëmë zavën si ati në këtë teqe, e vesëm si dervish, i kry ritualet që i kom në mundësi, kur ka nevoj për ritualet më të mva,
E fyri me telefon, baba e vinë këtu, e na përcjeli, na i bon ata, na i mundëson ata ritualet të bëjnë së bashku. Qysh në vitin e parë, kur u qelë kjo teqe, 480 vjetë më parë, a ka pasur momente restaurimi? Mbani më nga historia që keni lexuar që kanë thënë? Atëre nuk e di, po një restorum ka pas 1970 ka pas kje. Një restorum ka unë e komunizmit. Po tash njeri që e shqip një është lënë pas dore, dhe duhet bëhet një restaurim. Presim që kjo shoqata Tika nga Turqie ka vendor që të bëjmë restaurim, po është një mësmarveshja se ata kanë bëjmë marveshja me bashkësinë islame. A e duhet të bën me komunitetin bektashian, se që është prona. Po ata janë disa qaste që dhe ti te kalën. Më thoni pak si karakteristike ndërtimeve të objekteve të kultit të bektashianve, është guri, apo jo? Guri. Edhe këtu guri dominon. Guri, druni është, nuk jënë të nalësi, jënë ma të ullet, kva, jënë, nuk ka, jënë modest, jënë. Edhe e kanë atë ajrin, e kanë atë shien, e kanë, jon pozitiv jon, jon miqësore, se te qëtë jon shpia e Zotit. Kurse gjami është shpia ku bojët ritual për Zotit, tu në te qëtë vegetohet, veprimtarika punohet, dervishët punojnë si bletat punojnë tu. Dervishë, unë falenderoj për të intervistë të sinqerë dhe uroj që edhe në të ardhmen ju të lini gjurmë me patriotizmin, me shqiptarin tuaj të theksuar. Pa qëtër, ju unë falenderoj zemërishë, edhe në emër të krye gjyshit Haxhi Dede Baba Edmund Brahimes, se ai më jep mu ushqim shpirtënore, të jem i hapur, të jem i dërgjushëm, të shërbej në emër të Zotit. Faleminderit shumë.